Kjo është panorama që të ofrohet një ditë më pas në vendin e ngjarjes ku mbeti i vrarë Lek Lekxhonaj nga një 17 vjeçar, i cili pas 13 vitesh u kthye për të marrë hakun e teatrit. Asgjë nuk ka ndryshuar, edhe makina të cilën përdorte viktima është po aty ku është lënë ditën e djeshme nga ai. I vetmi ndryshim që ka ditën e sotme në këtë banesë është ky çelës, i cili është vendosur nga familjarët e tij. E ndërsa në Manati tek familja Lekxhonaj përkryhet ceremonia mortore, para hetuesve 17 vjeçari nuk ka shprehur pendesë për vrasjen e djeshme. Për këtë ngjarje ka reaguar dhe misionari i pajtimit të gjaqeve Pjetër Gjoka. Ngjarja ditës së djeshme i ka befasuar, pasi prej vitesh nuk kishte konflikte mes palëve. Ai është shprehur se në vitin 2009 nga vetë viktima ka patur një tentativë për pajtim. Gjithashtu theksoi se dhe nga fisi përvathi u është thënë se ka një pajtim të momentit, por jo një zgjidhje të përhershme të situatës. S'ka asnjë sens, s'ka asnjë arsye që çka deri ke vrasja. Ka pas një mjen një zgjidhje, po që nuk i kanë shkuar zgjidhjes dhe nuk dëgjoni, nuk i ra për shkurt. Për pajtim ne nuk kemi nërhi, sepse nuk kemi pas palë. Duhet palë në pajtim. Në këtë me rëshim vesh. Për shumë vite, pavarësisht se u kujdesesh dikush për te, për ta ushqyre, për ta trajtuar, ku dinë se çfarë, por atë e ka bashkëshruar rritja ati. Që në fillim ka ardhë duke mbajtur, duke forcuar këtë ndjenjën e hakmarrjes, sepse e ka përjetu, është gatu kështu që nga fillimi. Misionari i pajtimeve të gjaqeve shpreson që ngjarja të mbyllet me kaq dhe që gjakmarrja të mos shkaktojë më tepër tragjedi për këto familje.